Tam Bert? Zef is... Yo, yo. Robert. Robert. Bert. Pa, Bert is short. Bert. Njësert. Njësert. Njërama. Urdani. Urdani. Profil, apo e do një kështu? E kem është komplet. Kandidat për kryetar zyrtar komune. A kandidat? Ju në politik? Po. Ju, shuj. Shla po. Po, për politik, në politik. Mirë, do dhëtë këtë djallë e rikë merë në politik, po mirë, urna, urna. Êshtë djallë i këti biznismeni. Kam parasysh, kam parasysh. Në bani pak, në bani që po pësidhëni? Mihal Schumacher. Mihal Schumacher, po ka ngulli më të u, me ashtë. Bani pak, në kërik pishat, në bani, am keni fa, që am keni? Kena vlau, po t'kena shkërdan, na me që keqë keni qenë, ti me hirtë, po më nëshme qenë. Vlau, gubane dhe shkërdanë.